pse nuk ikin këto gra? Pse nuk ndahen? Pse rrinë e durojnë kaq gjatë në një marrëdhënie të dhunshme me një partner që i torturon vazhdimisht? Kjo është pyetja më e shpeshtë që vjen nëpër komente e biseda pasi dëgjon shumë rrëfime grash të këtij programi. Kjo ishte në fakt pyetja që ndesha në komente pas historive dramatike të episodit të kaluar mbi xhelozin patologjike. Kam një surprizë për ju. 736 milion gra, ose 1 në 3 gra, ka përjetuar të paktën një herë dhunë nga partneri. Gra të pa shkolla, gra me doktoratur, gra nga familje të thyera dhe gra nga familje solide, gra të pa puna dhe gra që drejtojnë kompani, gra besimtare e gra ateiste, gra të bukura apo gra më të zakonshme, gra elegante dhe gra të shëndetshme, gra të famshme e gra të panjohura. Dhe nga këto qindra miliona gra të çdo origjine, rase, ngjyre e feje, a e dini ju se sa përqind largon nga një marrëdhënie me njëherë pas sulmit të parë fizik? Vetëm 20%. Më pak se çereku. Po të tjerat pse rrinë? Sepse nuk ikin dot, ose nuk e din që duhet të ikin. Sepse është e lehtë të gjesh zgjidhje në rrjetet sociale, në konferenca, në panele pasditeje, duke thërritur ikni moj gra si duroni, pa ditur se kujt po ja kërkon këtë. Po ja kërkon një vajzë të rritur nga një nënë që i ka mësuar me sjelljet e saj që martesa nuk prishet dhe burri durohet kokulur. Po ja kërkon një gruaje që ka sakrifikuar punën për të rritur e mbajtur fëmijët. E tashmë ka frikë se nuk do të ketë as mundësi për të rritur fëmijët vetëm, kur minimumi, pra vetëm qiraja një shtëpie të thjeshtë është sa rroga minimale në Shqipëri. Apo po ja kërkon një gruaje që ka pasur armët e koka nga një partner paranojak, i cili thotë se ndarja zgjidhet vetëm me vdekje. Po ja kërkon një gruaje të rritur në një familje me rregulla strikte fetare që ndalon tërësisht divorcin. Apo po ja kërkon grua së një burri të fuqishëm që i kërcënon me pasurinë dhe lidhjet e tij në gjykatë se mund t'ia marrë fëmijët. Po ja kërkon një vajzë që shpreson se partneri do të kthehet siç ishte në fillim, ashtu i ëmbël dhe i dhëm pasaj. Një vajzë që mban ende kujtimet e muajve të parë të dashurisë dhe e fal, sa era i qan e përgjërohet pas një episodi dhune. Po ja kërkon një gruaje të cilës i është bërë lavazh truri nga një partner që e fajson për gjithçka dhe e bën të dyshojë tek vetja. Po ja kërkon një gruaje të rritur në një vend ku vetëm këto 5 vitet e fundit denoncime ndaj dhunës po merren seriozisht. Po ja kërkon një gruaje të lexuar e të informuar që e di se statistikisht 75% e vrasjeve ndodhin menjëherë pas divorcit apo ndarjes, ku abuzuesi nuk ka çfarë të humbas. Apo po ja kërkon një gruaje që ka frikë të flasë për çka ndodh me frikën se do të paragjikohet e përgojohet, siç ajo di se janë paragjikuar e përgojuar me 10 të tjera në mjedisin e saj. Po ja kërkon gruas që sado sot të jemi në një shoqëri shumë më të zhvilluar, vazhdon të jetojnë nën peshën e paragjykimit dhe nën presionin për të qenë dhe nën shëmbullore dhe pavarur financiarisht. Me kë nxesh kur i bërtet ik moj si rri, se s'të ka ndodhur ty nuk do të thotë se ti je më i mirë. Dhe nëse të ka ndodhur e ke ikur që në sulmin e parë, prap nuk do të thotë që je më e mirë. 750 milion gra në të gjithë botën nuk e meritojnë atë çfarë kanë kaluar e po kalojnë. 1 në 3 gra është goxha shifra alarmuese, por e vërtet. 1 nga ato 3 gra mund t'jemi 1 nga ne këtu në studio, apo pas kamerës. Dhe nëse si jemi mund edhe të bëhemi. Nga ta dim ne se kë dashurojmë. Nga ta dim ne se ai njeri që vjen në jetën tona e na jep vëmendje dhe përkujdesin që na mungon, një ditë do të bëhet armiku ynë. E nga ta dalloj një 20 vjeçare e dashuruar dhunuesin e saj të ardhshëm. Mos ka gjë ndonjë manual. E dim ne që mund të jetë edhe ai bukuri, edhe ai me shkollë, e me familje të mirë. E dim ne që mund të jetë edhe ai suksesshëm, edhe ai qeti, edhe ai romantiku që të surprizon në format më të mrekullueshme. E jo nuk kemi nga ta dim, dhe kur e mësojmë ka 1000 arsye pse s'largohemi menjëherë. Vendimet nuk vinë aty për aty, por janë pasojë një procesi dhe jo çdo proces është njëjtë. Janë 735 milion gra me 735 milion mendime, eksperienca e mundësi të ndryshme. Fatkeqësisht një pjesë e tyre ka bërë pakt me zgjedhjet e tyre. Të tjera as nuk e din që jetojnë në një lidhje të pashëndetshme. Por janë edhe ato që vendosin të na shkruajnë e të na telefonojnë. Ato që kanë marrë vendimin, ose ato që kanë nisur të zgjohen e të mendojnë për veten dhe jetën e tyre. Gjëja e fundit për të cilën ky vend, kjo Shqipëri, ka nevojë në 2025-ën janë akuzat dhe gishtat e drejtuar ndaj viktimës. Ne kemi nevojë për të kuptuar. Sa më shumë të kuptojmë, aq më shumë do të mirë kuptojmë. E aq më shumë do të shpëtohen. Kështu që ta mbyllim këtë monolog me një shprehje të famshme TikToku. We listen, we don't judge.